Casento, ma asë nuk e dini. Po, çfarë tregonte tjetër, çfarë ju ka ngelur në mendje nga babai, nga gjyshi, çfarë kishin pësuar ato në fshatin e tyre ku kanë lindur, kishin pasur pasoja të luftës të asaj kohe? Asë e luftë patka, luftë në Radanja, me grekë në mashtë dhe gjova. A, çfarë tregonte për grekët? Babai im, gjyshin nuk e kam parë. Babaj, çfarë tregonte babaj? Babaj tregonte, ne iknim shumë... Në ato kohë, si ishte Shqipëria kur vajte? Çfarë... Shumë punonin, ose për zonjat. Natë me bisiklet, vinin në Madhen Ozhak. Zonjat? Zonjat. Shkonin dhe punonin në Ogjaqet e Qymyrit, pra? Qymyrit, më nga ashtu. Me bisiklet shkonin atëherë zonjat? Kur në mesë në tësë, kur kësërinim në shtëpi, pa më kë, i thashe këto zonjat në këzë, në mesë në tësë. Nga Kuvina? Nga Kuvina, Kuvina. Në Madhen Ogjak. Në të asje. Në uvë, pra gjatë uvës duke i ikur, pse në fshat atëherë kishte pasur masakrime nga grekët edhe kanë ikur, e në ndjekur ato, tregon të kështu të babaj në nejë, ashtu tregonin? Ashtu tregonin, pa babaj jemi shumë qatë, kur vinin letrat në Shqipëria. Nga Shqipëria vinin letrat? Faleminderit. Shqiptar keqen me të këmë? Shqiptar dhe dhamë marë? Shqiptar dhe dhamë marë? Jo, nuk përdo shqeqar. Shqeqari nuk e përdori. Faleminderit. Shqeqari jo benziro më? Dorë valla. Shqeqari më di. Afet olsun. Faleminderit, ju më më shëndu artë. Mirësi u gjeta. Mirësi u gjeta. Ju du më shëndu artë dhe faleminderit. E kështu e kemi në Shqiptar, kështu e kemi mirë se erdhë. Kër ullemi në Tureza, ju bëftë të mirë. Kër ngrijemi, ju eshtoftë të zotë, ju lumë shënduartë. Bëftë të mirë. Tabi ku do që jemi në njëzim e familje shqiptare, pa tjere që shëkojmë i këpritjen bujarino. Kjo është atmosfera shqiptare këtë në Turqi. Qishtë? Nusja? Afrodita? Afrodita? Ja. Nardo? Oradëm një aqë në të. Ashtë me sërdi, po regulon vëpë. Sërdi. Ti shlerin e jepë të rjo. Vëpë. Dish. Dish. Dish dolgu si yapıyor. Dolgu mu diyor? Ben şey diyorum. Çok selam. Gözüm çeyni mbledur të gjitha aty edhe gëzuar. Po madhe me unë një kontrakia ku them gëzuar. Jo, rëkën nuk u dim, nuk u dim. Kësh Muharremi atje? Kush është kë? Muharremin damadë. Është zëndri Muharremit në... Kumësh, merëbë dhe dhe antë nësë. është zëndri Muharremit? Ku është ajë, në Tiranë apo në? Në Tiranë, një Tiranë. Në Erseka. Erseka. Në Erseka është? Si quhet ajë, si e ka emrin, dhe ndri Muharremit? Bledi. Bledi është kë? Bledi, një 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 Platon, Platon. Platon quhet, e? Platon. Ordra mere. Dita kësh ishte, dita? Dita kësh ishte? Pak në këmbas mund. Të gjithë këtë në emi mirë. Ena. Njërë janë? Sergi u që bërë. Në Sergi. Mirë, mirë. Njërë është. Bëse të të vejë. Ju vejë fiti. Si vjetë në shkolla, u dërë. Sergi. Gjëzojmë që e mirë në që amare. Jo, që dojë, vetëm nuk dalë do të jashtë. E, të mora në ishë. Kësmet, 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 mund të vim në një javë të shikojmë, të qmallemi. Ju e të të vini?
Sergi kaç yaşında? Hayır, ben gelip sizlere bir hafta görmeye gelmeye çalışacağız diyor. Ha. Çok güzel. Bravo. Bravo. Ato po ju presim, po çajin për juve, pse nuk vin të na shikojnë, të vin, të na shikojnë, të rinë javë të ne thonë. Ne, shikota, neve do vim të shikojme, po unë kam këshu si me rak që të vi Fantoshi. Po, këto... Po kjo thot të vin një herë këtu, se ne kemi vajtur tre herë atje. Kur të vin ato një herë që ti gjezdisu në Stambol, do të shkojnë për herë të parë, thot. Për herë të parë do të shkojnë atje, po jo pret juve së pari. Më falë, juve jeni mësuesja? Ja. Po, unë jam mësuesja. Mësuesja Gjaperanit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Shumë mirë. Faleminderit. Kam qenë rreth 12 vjet mësues biologjike. Mi e kam mbaruar pas Universitetit Psikologji, Akademinë Rendi dhe aktualisht jam oficer policie. O, gëzohem shumë. Me atë punë që më bëni me shqiptarët, vërtet më emocionovi urime. Shumë faleminderit, ju lumtë goja, shpresoj që kur të vi Xhaxha Ferani edhe të vi Fatoshi për herë të parë. Po, Xhaxhi Ferani është i shembull. Kur të vi këtu do t'i vë një vjet, po vjeta i takon mësuesit. Jo, vjeta i mëson vullnetit dhe dashurisë të tij që ka për gjuhën në këtë moshë, që duhet është një vullnet i madh, është një nxitje e madhe për të gjithë moshat e reja dhe një shembull për të gjithë shqiptarët kudo që janë në botë, është një hap shumë i madh. Po, bilim, s'kemi ja, milionis. Ngjizimin që bëm sot me familjen, me Xhaxha Muaremin, ose të hënën, ose të martën, do jetë në TVSH të ura, edhe mund t'i dishni edhe përshëndetje që kanë bërë për juve. Emisionin e parë, unë e kam parë, e kam djeku me shumë vëmendje. Ha, ti keni gërmë shi. Të Xhaxha Ferranit, ha? Afrit'e da e çok selam. Tamam mı? Si mësuese që ta dini këta njerëz të mrekullueshëm janë njerëzit e bashkësorëve. Po, po. Janë vërtet të mrekullueshëm. Po janë... Türkçe öğren, Türkçe. Söyle, Türkçe öğren. Jo, do të mësosh ti shqip. Do të mësosh ti shqip. Do të mësosh ti shqip. Sen Arnavutçe. Sen Arnavutçe öğreneceksin. Arnavut gelinisin. Duan të mësoj ne, ha? Të jetë nuse ke shqiptari dhe mësë mësoj shqip. Në thot ne mësoj e turqish. Nuk bëhet. Valla, bize. Türkçe öğretmiyorlar kendileri. Afrika bir ay bu. Kim ben bilmiyorum ki. Libra. Po. Hadi hoşça kalın deyin de kapıyı. Hadi güle güle, görüşürüz. Yok, selam, selam, selam. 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 Gelin de gelin, şöyle bekliyorlar. Ju presin këte. Ju presin këte. Dashkim. Ju presin këte, që të vini këte të shikoni. Gjithë të mirat, përshëndetje në Leskovik. Në Kosht, në Tiran dhe kudo në Shqipëri. Përshëndetje të ndëruar miq, ju përshëndesim nga zemra e Turqisë nga Stambolli. Kudo në Stambol, si që kemi theksuar, kemi familje shqiptare të cilët kanë mbi një shekull që kanë emigruar, pra janë dëbuar nga trojet e tyre, pa tjetër që emigrimi tyre nuk ka qënë se emigrimi jonë i kohës të sotme që kemi ikur për të fituar bukën e gojës për një jetë më të mire, por ato kanë ikur që të shpëtojnë jetën e tyre, por gjithmonë e kam theksuar dhe e theksoj që shqiptarët e Turqisë janë shqiptarët e vërtet që mund të gjejmë kudo në botë, sepse ato e mbajnë gjuhën, mbajnë traditat dhe thonë me krenari që jemi shqiptar. Jemi te zotëria Muharem Köze, te një familje nga Leskoviku. Le të njihemi me to, me të gjithë anëtarët e familjes. Ja, po vjen përshëndetjet me dorë që nga fillimi. Frere, kamash. Mirë dita. Frere. Mirë dita. Frere, mirë dita. Emre, orini? Muharem Köze. Sa vjet që jeni Xhaxha Muharem? 83. 83 vjeç. Të bëheni 100 vjeç. Me shëndet dhe jetë. Xhaxha? Unë jam Ferhan Köze. Jeni vëllezër? Ja, vëllezër jemi. Edhe juve jeni 70 e sa vjeç?
Filiz, pra si që shikoni, jemi në ambient shqiptar, por dua të bisetoj nga afër me Xhaxha Muharremin. Le të na tregoj gjithçka mbi familjen e tyre, nga kanë ardhur, si kanë ardhur, çfarë kanë pësuar, gjithçka që din, sepse në histori mund të djegim librat, mund të fshim shkresat, por kur nuk mund të fshim memorien e shqiptarit, sepse në damarët ton ka gjak shqiptari, që edhe shekujt, edhe mirë edhe miliona vjet po të kalojnë, pa tjetër që ne mbajmë një gram gjak shqiptari. A ka mundësit na të regosh Xhaxha Muharrem nga ju kemi, ku keni lindur, kush ka ardhur në Turqi, gjithçka që dini? Gjyshi im, Jashari. Si e ka pasur mbi emrin Xhaxha Jashari, Gjyshi Jashari? Jashari, e kishë, Gjyshi, babaj i babajt. Po? Ashe, ka ardhur, më parë vinte, ka ardhur në Stambol, punonin 6-7 muaj, pa dhe vinin në Radanja. Nga Radanja? Nga Radanja. Në parë vite që kishtë ardhur Gjyshi juaj të punonte? Gjithingen gjerë në Lusë Balkanit. Kur do një Lusë Balkanit, atëre e kamarë babanë dhe halonë në Sikon, edhe kanë erdër në Blora, ku një skele, i kanë i pikur vaporit, edhe kanë ardhur në Sirkeci. Përse kishin ardhur? Edhe këtu kishin një shtëpi të vogël, se të tëre letat, në fuskjaret, Shishti, Beyoğlu, Shkruan, Beyoğlu, Shishti, Meşrutiyet Mahallesi, se Gjyshi kur vinte në Stambol për të punuar, atje rinte, ka dhintu, ato vëndit nuk e dinim. Po, çfarë tregonte tjetër, çfarë ju ka ngelur në mendje nga babai, nga Gjyshi, çfarë kishin pësuar ato në fshatin e tyre ku kanë lindur, kishin pasur pasoja të luftës të asaj kohe? Ase luftë patka, luftë në Radanja, me grekë në mashtu dhe gjova. A, çfarë tregonte për grekët? Babai im, Gjyshi nuk e kam parë. Babaj, qëfar të regonë të babaj? Babaj të regonë të ne iknim shumë në lufta i vratin, si tani është në Suri. Po, si tani në Suri dhe atëherë shqiptarët u vritëshin nga grekët, pra në fshatrat e tyre. Ashtu. Dua të ndroju pak vend me Xhaxha Ferhani që t'jem pran pak më afër Gjyshit. Ja, për të pasur më afër Xhaxha në Gjyshin, ju afrova pak pran. Unë tani, për qëri Gjysh, babaj se nënes, apo babaj se babajt? Pra, babaj nënes nga ishte dhe si e kishte emri? E kishë Süleyman i Viri Ganes. Po mbi emri? Vemi Mamutlarët. Mamutlarët, Süleyman Mamutlarët. Gane, ideali Ganes. Ideali Ganes ishte aja? Ideali Ganes, varë në të Ganes në Radanje. Në Radanje janë. Vajta. Vajde i peë. Pash. Pra, po, babaj i babaj të në Gjyshi jytë, dhe njëherë aje kishë emrin dhe mbi emrin? Jashari, kështë, ja, edhe një... Lagapën se kujtoni Lagapin, no? Nga Jaolarët. Nga Jaolarët. Po babaj si e kishte emrin? Babaj imi e ka ishë Feta. Feta. Sa vëlezër dhe motra ishte babaj? Motra atë e kur ka në adur në Stambol, 12 vjetë. Iki këtë. Pra motra edhe babaj jytë edhe motra e ti ka në ardhur në së bashku këtë? E në së bashku. Sa vjeç ka qenë babaj dhe sa vjeç që ka qenë motra? Motra 12 vjetë.
Bu babay? Babay işte, özriyeti, nüntü özriyeti, apar özriyeti. Nükayıcı şu, se... Kançen të vejgjil pra, të vejgjil në mosh. Të vejgjil, të vejgjil. Po kanë pasur akraba, farefistir, me vete? Kishim, pa, akusur, si ka vajshur në nëfësur. Gjyshi ka mesur atje, asa e ka në marë monsrën e vëllënë, ju punonin në bashët, në shtëpi. Po, gjyshi pra ka luftuar dhe ka mbetur në luftë? Atje nuk ka luftuar, ka ngrirë. Ka ngrirë, nga tëftoti ka ngrirë, edhe babaj dhe motre ti pra halua jute kanë ardhur në mosh të vogël në Turqi. Kanë ardhur me pampor, me vapor. Me pampor. Ato kanë pasur ndonjë xhaxha, ndonjë dajo, dajo ka pasur. Në pampor bashkë kanë ardhur? Jo, me ata kësu ishin në Shishti. Në Shishti ka qenë Turqi. Në Turqi ishin, po bënin me lopë, me... Po bënin në çoban, në bakëti edhe me bashkëvan. Kësur në Stambol, në Shishti. Po babaj edhe halua, ato kanë ardhur të mitur vetëm pa asnjë anëtar familje, vetëm kanë ardhur me të fshatit të tjerët? Si thoshin, nanaja po? Usë ka pëdjekur. Kanë pasur edhe nënën me vete, gjyshen, edhe ajo, më rënë qethet të kupi. Po, ku në Berat, ata, në Berat ka vdekur. Ata të trek ka në ardhur. E ka në lënë në asje. Në Ulvë, pra gjatë Ulvës duke ikur, pse në fshat atëherë kishte pasur masakrime nga grekët edhe kanë ikur, janë ndjekur ato, tregon të kështu të babaj në nea, ashtu tregonin? Ashtu tregonin, pa babaj shumë qatë, kur vinin letrat në Shqipëria. Nga Shqipëria vinin letrat? E kënë njërën të qarësi. Nga kush vinin letrat nga... Në Gjevasi. Nga Gjevati, kishit akraba, farefisat je? Se... Gjali Halës, i mari. Kishtë mbetur atje Gjali Halës, anë atë kohë? Jo, atje është lindur. Ashtë atje është lindur. Edhe a i shkruan të letra vazhdimisht, edhe babaj i ledzon të ato letra, edhe qante. Babaj nuk u këthu e kurë, jo, ishë nuk u vajqë i dosë, përrajsi u dhëtë u mjënë. O zaman komunistikë varë. Ka qëndë kohë e komunizmi në të? Komunizmi në të, ka qëndë, gjithë me të. Nuk u vajqë i dosë. Komunizmi të në gjithë me të janë, qëkë së të të? Qëkë së të të? Qëpë. Dhe unë atë të se, unë si përva funoja në tonë, atje kishë tonitë. Shqiptarë shqiptarë ishin. Asa para përënin në ibenin uzmet në ambasasor të Shqipërisë në Murat Jemalesi. Atër ishë Bari Kosovosi. Bari. I ka unë i thashe, fjuani, unë kemi një shok që përënojmë bashkë. Shë, për e ka halunë, e ka jemë të halosë. Fazla ikan iki şehrin asıl Kosova City. Ki yine kimi ne şok çıpın onu o set. Po kanal baba güşi kar kısım kan besur kan ves şu mu yani ve aset. Ne seviye kısım kar gasır ves. Bunu vaytanı Kosova. Jam Muharrem, bashkëvari i tonit, në i tonë, jam bashkëvari. Ha, udhër, qeke, dretënë. I bashkëvari, po sa vjetë ka... A, kur vajtë në konsulus, dhe të menduan që ke një problem edhe këshkove të zgjidhësht një problem, të përën e qëfar dertë i ke? I thashe, kam kasër djemë të halës, halënë, në nënja,
Nikola Leskovic. Duatçıya. Edhe i vetë dhënat në konsulluzduk dhe ato kërkuan të afërmit tuaj. Më thanë, qapë nxjerë në policia. Letra që nuk e ndonjë... Kemi asje. Po, që nuk e registruar për ndonjë krim, për ndonjë... Letra në Shqipëria në eri, në se kasër djemë të adhës, kështë. Pazaj, mesela kurt doş, duaş şu, ne kuş var takımda. Ve në konsolosluk pra i dhe të dhënat e kushërive, të djemve të haluas, dhe i kërkove që të ndimojnë të gjesh rënjë të tua. Pastaj? Pazaj, mora buletin edhe pasaportinë, ase me bus, ajta në Skopje. Në Makedonia. Në Shkup vajte, po? Andej në Qafe Thanas, në Odi. Nga këtu vajte në Shkup, nga Shkup i kalove nga Qafe Thanas dhe vajte në Shqipëri. Asje një, kështë edhe një misafir këtu. Ajo më ndihu. I gjete kushërin? Ajo, asa, pasaj, ajo më mori më një makinë në Qafe Thanas, vajtër në Tirana. Pra të mori në makinë? Më mori më në makinë. Më parë ushtarët Jugoslavisë. Pse erdhe? Pse erdhe? Shetë të përtëshitur e dhe më të anë. Jo, i dhe e kam... Kam kushërit këtu? Kam kushërit. Vajte i gjete kushërit? Vajte, pasaj e ashtu të kofia rëmë brëndëve. I si këtë kartal... Makinove? Makinove. I përm e vajte natën në Tiranë. Vajtet në Tiranë? Në Tiranë. Kush ju priti atje? Asje ishte aju Sabriu, Sabri ishte, e kishte emri edhe një gjallë edhe një nusen, nga priti, nga ubën në mesën e datës. Ato nuk i njihni t'ju? Ure? Nuk i njihni ato, si kishe parë ndo një e? Nuk e ke... Pas fotografin në kishe? Veshe, vajpën përdo e shumë njëri. Fotografin? Ja, i ke fotografin? Jo, aso... Kush janë këto në fotografin, kush është kjo? Halësën në lullë. Ja, ta lezojmë brapa të thotë kjo. Vëllaj vogël timi dhe nipi vogël, yni, Muharemi, bashkojmë nusën e ti, hënën, kujtim me nusën e vogël, me nusën e... Pa kjo është fotografia. Pa jo fotografia tjetër kush... Ka, po, janë... Ka shumë, e Gjevatit, pra. Kush është kjo në fotografi? Halua. Êshtë Halua, Halua. A, më falj, Halua, është Halua. Po, ato tjerët kush janë? Pra, këto fotografi t'ju kanë dërguar ato, e? Po, këto tjerët kush janë? Kush është kjo në fotografi? Nuk e di. Aso të vjetër. Në 1983 që në rëshbërë kjo fotografi, është Shpresa... Hajdari, Hurije, Gazmendi, Naksi, Shejide, pra fotografit e vjetre. Këto nuk ka të shkruar, por një fotografi e vjetre për sëri nga Leskoviku, nga kushurit në Leskovink, hë? Po këtu kush është? Muharemi edhe Hena. Omo, duk gjeri bu? Ona besë ishte. Aha, pra akrabata atje. Dhe shkove i takove për herë të parë. Si ju pritën, kur i takuat për herë të parë? Asës në rëthe. Si vajtëm neve në Tiranë, atje
bu nümesinin rahatsız para dhejtën rama fjetën. Po fjetën po kërë pritën si u përqafuat, si u takuat, qëfar malë kishin? Në atyra, në atyra. Po sa një makinë e mori, aju shoku që po pritë puna, sabriu, i sa të të vejme në rada një në Leskovi. Pra ishit në Tirana dhe nga Tirana të podhë ju dërgojt në Radanjë, në Leskovi. U dha fos aju me asë, me gjemët, me muarem në Afshim, asa se kasër vëlezër ishi. Asa jasë të rrua në vëllën, si të së vishë. Po të gjenë në kafehanës, sësë në Korça, tanesi anneyi ne korsa aydın ne ersek ne ersek ne ersek ne ne pritin asa kasır vlezi si u pritin sa veta ishin kur u pritën çfarë malli kishte kasır veta ju përqafuan shumë ishte hera e parë që i takoni dikon nga gjaku ashtu pasa gjithë atje u Pas 85 vjetës, brezi i dytë që takoj i treti, pase? Ato qajsen, qanin i që. O bëfu sërëm të vërdi ishe. Po, vetëm vajta apo me nukë me gruat? Nukë, vetëm. Juve nuk ju mori? Pasaj. Pasaj vajte ti? Po juve, keni atje faretis? Jo, unë nuk kam. Nuk kanë. Të gjithë kanë ardhur këtu? Këtu janë. Juve nga cilit fis ishit, nga si e kish emrin babaj, nëneja, gjyshi? Unë gjyshin, Hashim. Ne? Ne denju Hashim? Hashim, po. Hashim. Shino, Shino. Shino, Shino. Ha, Shino. Niye de bizim şeyimiz? Nasilalar. Nga silalari? Nga silalari. Edhe ju nga silalari? Po shikoj që ka shumë nga silalari këtu në Turqi. Po? Unë gjyshi, atja... Andej karur në Turki. Në qëfar viti kishtë ardhur gjyshi juaj? Harpte gjarëmsh. Në luftën e parë të Balkanit, të Balkanika? Balkanit, o zaman. Të kujtojt diçka qëfar kanë folur, qëfar të regonun, qëfar kishë pësua nga luftën? Nuk di. Po kur vajte për herë të parë në Shqipëria, kishe emocion? Qëfar ndjenja shkishe, janë e ne hisetin ilgit tinde? Qëfar ndjeve? Baya duygulandım yani. Nuk di. Bazen ne avion. Të dytë. Të dytën herë. Po të para herë sa ditë ndejte kur vajte? Vëro. Të parën herë kur vajte, sa ditë ndejte? Unë dy javë se punoja se. Po kishe punë atë. Kishe punë. Dy javë ndejta. Po me osobis vajte, me osobis. Gjene, moshkënë... Si të dukë... Po kushkove në Shqipëri kishe shumë malë, Gjagja, e? Uze? Kushkove për herë të parë në Shqipëri kishe shumë malë, e? Sfari. Kushkove për herë të parë në Shqipëri, si të bënd të zemra? Të qanë të zemra? Më qanë të, se vinë të babaj... Pra të, kur vajta atje, të erdhe në mënd, udhët që kishte bërë në neja, babaj, kur ishin të vogël, në mosh të vogël që si janë larguar nga vëndi tyre, dhe kishe dhimbja? Në nesë. I në nesë, e? I gjyshja, pra. I thoshja, atë në vje vete zëmërë ta. Se, kake gjëmbatë, Hynë në këmbë, gjembët. Këmbët. Pate, kësu, në stambot, të vi. Ato kishin hejshu shumë, kishin hejshu shumë. Ato në moshë të vokët janë dëtuar të praktisin vëndin e tyre. Ashtu, po një, ashtu, po një vite gjysme, e ka marë gjyshi, e ka shpërë në stambotin, në fshatë. Në Radanje. Në Radanje ka shkuar, a? Ka shkuar. Pazë, atje gjerë 15 vjetë, është rritur në njajme. Lutfje. Lutfje në njajme. Të të, unë sëra
fotoğrafı da radı ve sırayla dizdim ama karıştırmışlar. Fotoğrafı da? Gösterecektim yoksa. Do të shikojmë fotografi të gjitha. Po ato nga ai fshat, fshati juaj nga greket ishte masakruar, kishin vrarë shumë, ëh? Shumë, shumë. Po në Leskovik vajtëm. Atë ishte një brenda su deposu, yani su depo. Po, ka qenë një depo ujë? Depo ujë. Greku e ka atë topet, ka që me mitë, kështu vrimat. Po? Ishte vrimat akoma të hapura? Hapura. Të... I thashe ashimit. Se në Leskovik dinktëm. Më parë muaremi në Leskovik. Kënka... Ashtu... Kaj me kam, ashtu të është një. Kaj me kam? Perfekt. Ashtu të është një. Po. Ajo tani ka një djalë në Tiranë. E ka emrin Bledi. Bledi? Bledi. Se ka mbi emrin ato? Kush? Bledi? Bledi. Lakapin? Dy djem ka. Muharemi, dy djem ka? Jo, jo. Bledi. Bledi u ka. Bledi. Bledi? Bledi. Bledi. Bledi Ömeri. Bledi Ömeri. Sot është në Tiranë, në Tiranë, Bledi Ömeri. Bledi Ömeri, po... Një djale ka emrin David. David? David. Ajo djali dytë... Nuk e mbaj. Po kur vajte në Leskovik, shtëpinë ku ka lindur gjyshi e gjete shtëpinë? Në... Ku ka lindur në neja, ha? Në Radanje. Në Radanje, po. E gjetë shpinë? Si ishte shpia kur e pe për herë të parë? Si ishte shtëpia? Shtëpia të... E shkatruar ishte? Pastaj ishte. Tinë të ndem në shtë... Ama në marim më thashtë... Shë më ishte ashtë... Punë të takë... Thesë... Këndes të thejnë... Këndes dhe ki? Jo, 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 thashtë... Muharemi kur shkëvajte për herë të parë, donde të therë të këndezin, në? Të donde të sajdi. Po i thashe, ja, unë për mishë për... Nuk erda për mishë, për erda të shikoj juve. E juve, pa këto vëndit të... Të shikoj vëndin ku ka lindur e babaj. Ashtu. Gjyshi. E ashtu, pa dhe lajthi të... Në lajthi të... Kishin lajthi ato, e? Edhe atë e pashe. Edhe ata... Ditën e ditë, të ditën, me ujën në barajit, në malë. Për të vaditur? Për të vaditur mollë. Mollë, lajthit, dardha. Dardha. Po shtëpia ku kishte lindur gjyshi, qëfar shtëpia ishte? Thane, këto shtëpia të tëra, katëre janë rëzuar. Janë rëzuar, janë digur nga lufta? Në bumbë. Nga bombat janë djegur shtëpite dhe nuk ka ngelur gjë. Ja, sot, disa kujtime të vogla morëm nga gjyshi Muharem, i cili me një mall të madh ka vajtur në Shqipëri. Në ato kohë, si ishte Shqipëria kur vajte? Qëfar... Shumë punonin, vëse për zonjas. Natë me bisiklet, vinë madhen ojak. Zonjat, shkonin dhe punonin në ogjaqet e qymyrit, pra? Qymyrit, më nga ashtu. Me bisiklet shkonin atëherë zonjat? Kur në mesë në të kur kësërinimi në shtëpi, pa më kë, i thashe këto zonjat në këzë në mesë në të... Nga ku vinë? Nga ku vinë, ku vinë, në madhen ogjaqet. Ha pra, ato të kush zonjat e shtëpis të kushërive tuaj, ato punonin në qëmyr, pra në tokë, dhe vanin me bicikletë, venin me bicikletë? Jo, ato jo, zonjat, njerëzisë jo në jo, ata vëzës që... Të tjerët? Të tjerët. Pra të fshati? Në tjetër, në qyteti... Shikoje natën që shkonin me bicikletë, venin me bicikletë,
Dhe të kishe merakse ku shkojnë gratë edhe nga vinë natën, pse në mes të natës femrat shkojnë dhe vinë me bicikletë, dhe ju thanë që ato shkojnë e punojnë në ogjashit e Shymyrit pra, në Baden, si që i thonë turqisht, edhe kishin me turna, dikush punonte, lënte punën në gjysmë të natës, dikush shkonte të punonte në gjysmë të natës deri në mëngjes. Në Tiranë. Pasaj, ditën e tjere së gjyte, më harë mua të të marim edhe ty, të të vemi në turistik hostel, se ne vetëm nuk në linje. Nuk i linin vetëm? Vetëm. Të të kërin ja një... I kontrolon të qeveria në atëherë, si duke se pëse ndajti, ja? Ashtu. Pasaj, qeveria, ashtu. Si dhe... Pasaj, neve vajtëm në... Më thamë, afalesh të të shpjet në gjamit. Të shembeut. Në atë kohë, në 87-ën, gjamit kanë qenë të mbyllura, nuk ka pasur. Të mbyllura, të mbyllura. Të kanë provuar, base. I thashe... Po, i thashe, unë thashe, thashe gjithi një falje me, po, sot, nuk ja prish punën juve. Se, jo e kapsin këtu afe për më një vëzë, e brënda ishtë të shikosh, i thashe, jo, nuk, se më në tembi burë këtu. Po të kërkonin që mbase ka ardhur të bësh politikën e fesë, pra pra nëse shkon në xhami të falësh të dërgojmë ka një vend të bëjnë provat, ë? Prova. Po pyetën shumë, po pyetën më. Se qeverinë se Shqipërisë qeveria jonë si është? Qeveria s'ka më mirë, më disiplinë. Edhe ushtaria Shu është i tash. Po, për... Të kam pyetur pra si të duke të gjendja e Shqipërisë, të mendon për udhëheqjen shqiptare në atë kohë? Po, juve... Po, thaj, shumë më bërë, e kuptova që janë polis. Po, e kuptova që janë polis, pra, prandaj të kanë marrë nga shtëpia, kanë detyruar ato farefisin tuaj që mos t'ju mbajnë në shtëpi, t'ju çojnë në hotel, që t'ju bëjnë pyetje të ndryshme, ëh? Edhe ato ju kanë thënë që ne nuk ju mbajmë dot në shtëpi më tepër, nuk ju duhet të rrini në hotel, ëh? Ai thënë, "Ersek, na Ersek, në Rodanje." Asje të dizë dinjë. Cevahi kasır mı dedi, komşu tuttu, cacayı cevahi, kızı cevahi, Ali Liko'ya. Liko'ya? Liko'ya, şartları hatırladım mı? Pasadaş. O da bahsediyor. O da yerde, şabani. Şu veri veriyorsa. Fazla türlü dikten türlü misafir yerine işte për të parë bu. Për të parë ty erdhën të gjithë, ha, falëfisit. I të shashi, fazla ashimi. Ale, bare të vejme në pozër. Po da şey, köyüne gidelim. Po da një fshat tjetër atë? Fshat, afer Radanjet. Si ishte fshati në atë kohë, si të duke fshati? Asher e fshati më mirë ishte, ishte njerës kishë shumë. Shumë njerës, edhe njerës të pritur, njerës të dashur. Shumë e përgjeva, po ta një kështë të kashë i shumë në të qytetë. Të në qytet kanë vajtur. Të në qytet kanë vajtur të tërë? Dhe? Në qytet kanë vajtur të tërë? Sa në të tërë. Sa të një asje veshe mjaltë kanë arëkovanë. A, bëjnë mjaltë, kanë bletët? Bletët. A, sa mirë. Po, sa herë ke vajtur në Shqipëri? Ti. Ti në Shqipëri, sa herë ke vajtur? Tri herë. Tri herë? Në tri herë. Dhe ti? Dhe herë. Dyer të vajtur. Dyer të vajtur. Si të duke Shqipëria, si të duke nëna Shqiptare? Shumë mire. Gjelbërim. Gjelbërim kishte, ë? Jeshilik.
Yeşillik ha? Po, Shqipen si e keni mbajtur? Nga kush e ke mësuar Shqipen? Se ti ke lindur në Turqi. Tani, neve në vëshër për pruni me Zerzevat. Pjasa e Zerzevatit të Shqiptarët e ka në ndore. Gjithë Shqiptarët e kanë pasur zanat kur të punojnë në kopshte, në... me bagëti të meren, me prodhim bujqësor të meren. Po dhe ata që ulin në 50-60 vjetë, ata e lanë, duke i duanin, këtë bashkëvanën, këtë respektishtë, e lanë. E lanë. Ti ke punuar në hotel, a? Po dhe në uprishtë e qërqërë të ti, izbeshë kështë, bashkëm izbeshë. Keni pasur bashkën tuaj në Beşiktaş. Babam da beraber, işte benim kardeşlerim de okuyorlardı, okula gidiyorlardı. Ama yardım ediyorlardı. Endimoni, no? Şip şip, harove në Turqisë këtheve. Sonra paralel, işte o bahçeyi Beşiktaş kulübü, kulübü Beşiktaş'ıydı. Futbolu. Setit ise kısa tutan yapayım evi. İşte iki sefer alışveriş ben, futbol alışveriş ben. Ne pazar tutuş, Meryem Eşit ya ne pazar çarşit ne Beşiktaş. Ha si filim atı punke bërke, şitur sebze. Pazday sebze, pazday mupriş burası si dolu tani sunun diye. Çi thonë, emrin... Korona. Korona, atere kolera. Po, atere kolera, ishte sot është korona. Pas taj, na u prit puna. Na u prish puna? Shumë na u prish puna. Po në shkolla, shkove ti në shkolla? Unë gjerën 5. Deri në 5 klasë? 5 në shkollë të pare. Po, a ka pasu shkolla Shqipe atëherë në... Duku kishë, u pare kishë dhe kurs. Më përpara ka pasur, përpra në qëfar vitesh, në vitin 1920-23, ka pasur disa shkolla tip të vogla Shqipe, dhe janë byllur atër ato. Janë byllur. Pas daj, unë i thashë, vajta një kunati i vëllaj i... I gruas të ndë? Më tha, të shpjevim të në Hilton Hotel. A punon më për mua. Punon i thash. Qëfar punë vazhdove në hotel? Bachivara. Bachivara për sëri. Lule Bachivara. Për lule, lule Bachivara. Për e lule. Edhe më serat. Me serat. Serat. Edhe në lobi në i përnim dekor. Pasaj edhe aju bash Bachivari Shqiptarës. Në kardë në Ankara. Më të më i thash. Në oprish Bachivara në ajo edhe. Punën e kështë të ndenë. A të herë këtu në Stambol, në atë ko, a kishtë shumë shqiptarë? Kishtë. Kishtë? Pazaj, unë punova atje 20 vjetë. 20 vjetë punove në hotel, në si Bachivan, duke bërë lule, zbukurime. Atje shumë mire kështë punë, shumë... Pas da më tha, ja dha në Tasharonit. Po, ja ka dha një firme tjetër? Pas da në dola atje, në gazinot, me lule. Bëjë lule, zbukurimet të bacheve. Më tepe, lule të salonit. Lule të salonëve. Funova, shumë në pashat, edhe jeshe me sigurta. Kishe siguracionet, po? Më vinte. Atere të dyqen e vajtëm në Shqipëri. Po Shqipën e kene mësuar nga familia, nga nëna, nga babaj? Tabi. Nga to e kene mësuar, kam folur Shqipë vazhdimisht? Ata, pazaj, ishte në pazart, në qarshit, në dykjanët. Ishin Shqiptarë? Ku do vaj shkojnë atë herë? Shumë kishë. Mërënim në djatëm, amareveç, djatëm shikër në Tatakale, në minuni, në shikorinë, ju e Shqiptarinim, në toni.
ata që toptan. Ato që kishin në më shumicë. Pra edhe atje ato që shisni me shumicë jeni shqiptarët, ë? E, shumë kaq. Ja, Xhaxha Ferhani, a ku kujton diçka? Xhaxha Ferhan, gjatë bisedës që po bëjmë, të kujtohet diçka ty që mund të na tregosh diçka tjetër? Unë jam vëllai i Muharremit. Muharremit Ferhan Köze, emrin e kam. Anneja, nënëja ime. Në lindur në Istanbul, ka lindur në Istanbul Beşiktaş, ja. Ka ardhur nga atje. Ja, ja, hajr, hajr, ja. Ka në luftë. Në 5 vjet, pandaj, gjagjaj nënat, ishte së mërë, ve në doktorit sone në pëmë në bahçe. Ayo emrini eka Osman. Osman. Make. Kuşuş Osman Make? Make. Ya biri ganes. Po, çfarë ishte ai doktor ishte? Jo, nuk ish. Edhe ai bahçe vani ish po i biri ganes ganea radanit işte ashtu ish. Si miftar, shumë zengin. I zoti ishte? I zoti e ashtu. Edhe ai ndihmoi për smundja? Në smundja, Makeja në Stambol ishte smurur, i ka thënë doktori të veç më një mal, më një gjelbëri. Po, do të vashte, vëshkoshtë në gjelbëri. Atë të shkonë kë smundja. Të shkonë smundja, të shkonë smundja, të pastër. Po, qëfar smundje kishe pasur? Verem. Po tjetër çfarë me të kujtohet? Pandaj 5 vjet, 6 vjet pandaj çajaj smur në kushte. Ishte kaloj smur ja. Ja. Wow. Pandaj çajaj me çajaj Osmani edhe unë tutvejte në Istanbul edhe bashkim tutvejme. Së bashkë të vjen, po? Si ti, pëse, mua shumë hizmet bën, ti, shumë memnunem, shumë luftërim, shumë gëzën, të të vemi bashkë në Istanbul, ve erdi në nëja ime Istanbul. Në besën e ka, në besën në nëja ime, e ka në në Stambol. Në Stambol e ka. Xhaxha Ferhan, ti tani je 75 vjeç dhe merr mësimet e gjuhës shqipe. Në këtë mosh, ç'të shtym të mësosh shqipen? Ja, shumë kam merak. Toto la posim ja inshallah toto lezot. Bashkim, toto lezojmë. Së bashkë të lezojmë? Ju e jeni mësuesi im. Mësuesja jote? Ja. Po, dëshiron të lexosh librat në shqip, të mësosh diçka më tepër për shqiptarin. Ja, mi të kam të shumë lexon. Po, nuk edhe unë nuk i zbuloj dot. Nuk i lexoj dot, ë? Se harfet nuk ishin. Pa, ata shkronjë ato është vështirë të lexosh, ë? Po. Ti nusja shpar, nusja yte, gruaja yte, pak shpar tha diçka. Birasën gje bishe janë në të nësis. Misafirler geldi, zaman Arnavutluk'tan, araba kullanmışsın. Pra na tregoj diçka për vitin 1987, kur ka narru misafir nga Shqipëria, edhe i mora me makin, i bëra një gjiro në Bosfor, thaja të dëgjën qëfar tregojnë në bashortja e Xhaxha Ferhanit. Şimdi Arnavutluk'tan yaşlı bir amca geldi. Biz onu aldık boğazı getirelim diye. Şimdi arabaya bindik bekliyor bir erkek gelsin arabayı kullansın diye. Arabaya ben oturunca ben kullanınca şaşırdı. Nusin makina diyor. Makinayı da ben anlamıyorum o zaman. Sonra çok şaşırdı. Nasıl kadın araba kullanır diye. Gelin araba kullanıyor diye. Ama çok mutlu. Kur në kardo një misafir ton nga Shqipëria në vitim 1987, Xhaxha Ziko.
Yok, o zaman Şipta, në Şipri nuk ishte. Şimdi evet. Pra ku eri të Gjaziko, thot e mora me makin, thot bashorti e Gjaxhaferanit edhe e bëra gjiro në Bosfor, në Istanbul, edhe a i po prisë që vinte një burë të, të përdorë të makinën, por unë përdorje makinën, dhe a ishte habitur, thoshte, baba, nusja makina, nusja makina, po thot unë se kuptoj, në atë kohë shdo thoshte, por a ishte habitur, se si gratë këtu, në atë kohë përdorin makinë, se ishte koha ku në Shqipëri ne nuk dinim çfarë është makina, pra se përdorim vetëm institutet qeveritare dhe ato që ishim pozitë të lartë, po në përgjithësi populli nuk ishte makinë. Bashka bishe jaklën za kalër më, Ilginç. Pra ka shu, pëpëse nëse ka ndonjë kujtim tjetër nga vizitat e në asajere. Kuzen Marem'i geldi, ben tabi Arnavutça bilmiyorum, o göbekli biraz. Şey dedi, biz dedi sabah kalkar rakı içeriz, rakı içer oynarız, eğleniriz dedi. Ben de dedim ki, Marem abi rakı içtin böyle oldun dedim. Baktı böyle, Nuse. Sen ne içtin? Böyle oldu. Pra kur ka ashur thoi kushurin e tyre ishte një burri gjatë me bark të madhe dhe tregonte që ne në mëngjes kur ngrihemi pim kafen edhe shoqërojmë një gotë të raki, edhe i ka thënë bashorti e Gjaxhaferanit që muare, ti ke pirë raki edhe të është bërë barku i madh kështu. Edhe i ka thënë zonjës që nuse, po ti nuk ke pirë raki, pse tu ka bërë barku kaq i madh? Marim Gömeri işte. Marim Gömeri. Gömeri. Ayo sot në... Ya në Albania. Albania. Sa herë ka ardhur Muharemi këtu? Dy herë ka ardhur. Dy herë ka ardhur. Ne ven tri herë. Tri herë gjithë vajtër. Tani e ka radhën ai që të vite ju. Ja, tabi. Marim Gömeri. Halayı. Nuk vje Muharemi Meri. Ja, pëse nuk vini? Bari mi yemedi? Bekliyoruz. Halayı diyalit. İşte. Po halı. Halayı da. Diyali halı. Diyali halı işte. Diyali halı. Yo halı diyali halı. E gidi çun halı. Diçka tjetër, çfarë të kujtohet Xhaxha? Po se. Po këngë shqipe, a këndohesh qit në shi, në shtëpin tuaj, në dasma, i këndonit këngë shqipe? Më parë. Më parë, ha? Më parë, ai. O bu 50-60 vjet më parë. 50-60 vjet më parë jeni nëpër dasmë e këndonin këngë shqipe. Cilat këngë këndonin për nëpër dasmë në atë kohë? Kujtoheni? Ja ruat. Po nëna, çfarë do na thotë diçka për traditat shqiptare? Hangi örfadetleri devam ettiniz? Yemekler, giysiler, bir araya gelmek. Cilat zakonu i trashëgoni? Önceden Arnavutluk da şeydi, yani bizim adetliğimiz Arnavut adiydi. 3 gün düğün olurdu. Perşembe günü düğün yapılırdı. Ondan sonra... Nışip. Konuşamıyor. Dam parı, nıştıpi, nınya, babay, kayınvalide, peder. Viera. Viera, açtu. Të gjithë jetonin bashkë? Ashtu. Bashkë. Kush i bënte kafet në mëngjes, nusja, çfarë bënte? Nusja. Vjera, gjellë bënte, e nusja, kafe. Çaj. Temizlik, çaj, kahve. Börek. Kush ngrije më herët në mëngjes, ngrije vjera apo nusja? Nusja. Nusja mëngjes kreçti. Kalkıyordu. Nusya bunte. Börek. Börek. Gelı. Açtı. Sistemi undurdu. Undurdu atanı ya. Kuşta eve ne simite, ne çay ne vapur ne... Ne doğru? Ne doğru, evet aynı. Evet aynı. Pazarın vatpurus, atıya puroyna. Kurta kujtohet nga rinia Xhaxha? Me që pas ka pasur shumë shqiptarë këtu, në atë ko, a mblidheshin shqiptarët, a ishin të lidhur me njëri tjetërin? Ashtu ishin. Ashtu ishin, në? Shkoni në dasma të njëri tjetërit? Në dasma të kërë. Bashkë vinim me makinat, me më parë, me araba, me kuente.
Kishte makina me kuaj këtu prag fajton, karroca me kuaj kishte në Stambol, ëh? Kish. Kish ngjen tani. Ta stoqë ndërua. Po. Ndërua. Ndërua. Tani kë keni në Shqipëri, kë keni në Leskovik? Keni akoma e keni fare fisin atje? Shoremi ka. Unë kam, është tash 4 ditë. Kartë djemë të halës, ë? Kartë djemë të halës. Ato emrin e kishtë njëri Muharrem? Më parë Gjevat e kish. Gjevat? Gjevat. Hajdar. Hajdar. Hajdar, Hashim. Hashimi, Gjevat e Hajdar dhe Muharremi. Sa u bë? 4 u bënë. 4. Pas da e në nënje, në Leskoj në Radajë. Nga nënëja? Pas në hanin, në ganëja. Nga Ganeja keni, ha? Nga Ganeja. E pas, ishte një, kishim bërë një si kafe parhyrë në Radanje. Parhyrë në Radanje, aty në hyrje ka bërë një kafe, kushka njëzë dhe pinë kafe. Ate dintën, një djali eri nga bërë një zmet atje, i thashe unë, Çe ke emri, i thashe unë, i thashe jam, djali lutës, se lutë e thoshë një lutëfje kështë. Gjyshesë? Jo, në një ajme. Në një ajme? Në një ajme se... E kështë emri lutëfje? Lutëfje. E dhe thoni lutë? Lutë. Ashtu? Unë jam... Nipi lutës? Djali lutës. Djali lutës. Ti i kutje, u e tha unë Selmanit... I nipit Selmanit për... Në djali në qupa, e kam gjysh, e kesha gjysh. Atë Selman. Selman, ata në gjagjadarët, mi vogëli, aju Selman ish. Ma i vogëla ishte Selman, ja? Se e pashtë, që vajta në parë, në Radanje, e dhari me. Pra, u njofta atje te kafeja me ato kushërit, ë? Ai punonte në kafe. Pastaj shkoi ai. Kjo ka i nipi Selmanit. Tosun e kish Selmanit. Djalën të Selmanit. Tosun. Tosun. Tosun e kish. A i dërgoj një përshëndetje të gjithë atyre që keni në Leskovik, në Radanje. Shumë të falë. Shumë përshëndetje i bëjmë. Përshëndetje, ju pashim, këtë një, si ju pashim. Miru pashim, ju presim të vini, të vizitoni këtu, a? Ju presim. Ju presim. Ja bëjë pirje Muharremit dhe familjes. Ju vi presim. Dita, hëna. Juve hajdini. Mosarajnë neve. Shumë ju të falë. Selam. Pra, të falë. Shumë selam. Pritim. Ju presim të vini këtu. Ju presim të vini këtu. Të vi Muharremi dhe familja. Të vi, në? Ata, të vidin, po. Mund të vinë, ma? Në dimër duke ka... Në Behar. Ja, erdi Behar, jemi në Mars. Në maj pasaj. Sot është dita e nënë, është dita e grave. është 7 Marsi. Bugën jedi marë, dënja ka dënlarë gjënë. Bugën dimër. Të ja, dërgojmë një përshëndetje, afer ditës edhe atyre atje gëzuar 7 Marsi. Gëzuar? Gëzuar? Gëzuar afer ditësa. Gëzuar Afrodite, gëzuar hëna. Zonjat. Zonjat, të tëra zonjat. Të tëra zonjat, gëzuar. Gëzuar pra 7 Marsin, se osët është dita e 7 Marsit, edhe gëzuar fesën e 7 Marsit të gjithë grave të botës, të gjithë nënave. Pra sot ishi me familjen nga Leskoviku, të cilët kanë mbi 110 vjetë që janë në Turqi, por si që shikoni e flasin shumë bukur gjuhën Shqipe, dhe gjithmonë mali i ka mbetur në zemër, kanë ardhur e kanë vizituar Shqipërinë në kohët më të vështira në para shembjes së komunizmit, por zemra gjithmonë i re për vendlinjen e tyre,
dhe presin të afërmit e tyre që të vinë dhe të vizitojnë. Pra, miru pafshin në një program tjetër. Ju përshëndesim, Mimoza Elezi nga Stamboli, ndërmjet programit Ura të drejtuar nga kolegu, nga autori programit Ura Artur Bejzade në TVSH në Tiranë. Miru pafshim me një familje tjetër, me një histori tjetër.